Konferenca e kryetarëve u mblodh këtë dhëm për të diskutuar kalendarin e punimeve për 3 javët e ardhshme, por gjatë mbledhjes debatet mes kryetares së kuvendit Lindita Nikolla dhe kreu të grupit parlamentar demokrat Gazmen Bardhi u fokusuan të kërkesa për interpelancë e opozitës me kryeministrin Rama. Bardhi kërkoi futjen e kërkesës për interpelancë në kalendar, por Nikolla u shpreh se objekti nuk ka lidhje me procedurën që do të duhet të thirret një interpelancë, prandaj dhe nuk përfshihet.